Drejtori i klinikës së pediatrisë në qendrën klinike universitare të Kosovës, Muharrem Avdiu, e vlerësoi shumë aktivitetin që ka bërë banka në LB për klinikën e pediatrisë. Janë bo hapsina tira, janë kryu rrethonat që për një 5 vjetë mos me apas nevojën dikujt me na ndihmu në këtë drejtim. Kryetari bordit të bankës në LB, Albert Lumezi, tha se kanë vendosur që të investojnë në spitalin e pediatrisë për të ndihmuar në të ardhmën e fëmijëve. Për shkak gjendjes të vështirë të shëndetësisë, për shkak kushteve të vështira të pacientëve dhe kushteve të vështira të punës, kemi vendosur me investu në spitalin pediatrik, sepse po mendojmë që kjo është një investim në të ardhmën tonë, investim në fëmijë tonë. Banka në LB në prill të këti viti ka investuar edhe në rinovimin e disa reparteve të tjera në klinikën e pediatrisë.